Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Shkronjat janë të shenjta për shqiptarët sepse thurin elementin më të rëndësishëm identitar, atë që i bashkon të gjithë pa dallim feje e krainë, e kjo është gjuha. Një nga gjuhët më të vjetra dhe më unike që prej 107 vjetësh më parë u vendos që të shkruhet me alfabetin latin, kjo edhe si një dëshmi tjetër e orientimit properëndimor të shqiptarëve. Ky është konteksti historik i 22 nëntorit, por parë nga përditshmëria jon tani, dalë një varg pyetjesh se për çfarë përdoret gjuha dhe shkronjat sot. Apo më mirë thënë, a përdoret gjuha për gjithë atë nxënje dhe dije që duhet të sillte zhvillim dhe përparim? Jemi dëshmitar të një periudhe ku vulgariteti gjuhësor është teje dominant, kjo e ndihmuar mbase edhe nga teknologjia, por edhe një banalitet mendimi dhe gjuhë mediokre që po bëhet norm. Shohim botime kontraverze dhe libra të dyshimt që kontribuojnë në krijimin e një mendësie në nivelin e kohës dhe gjithçka nga mënyra se si përdoret gjuha dhe shkronjat. Zhvlerësimi vjen edhe nga mënyra e të shkruarit në tabela publike, mos përdorimi për shembull i ys apo vendosja vende pa vende ës, e deri tek mendimet e varfra dhe pa ide që vinë si rrjedhoje mos leximit apo thellimit në libra dhe shkronja. Në periudhën kur festohet dita e alfabetit, a ka më shumë analfabet? A do të ishte ose a do të ishin turpruar shkronjat për atë që shkruhet dhe thuhet me ta dhe si duhet pa roli i teknologjisë në raport me gjuhën? Por mbi të gjitha, si duhet reaguar ndaj gjuhës së urrejtjes dhe banalitetit? Këto janë disa nga çështjet të cilat do t'i diskutojmë me të ftuarit dhe ata janë Xhabir Ahmeti, shkrimtar, profesor, gazetar, do ta prezantojmë edhe me gjerësisht pak më vonë, Arlind Farizi, gjithashtu shkrimtar, eseist, profesor, i përket një brezi më të ri, dhe Evisa Lili Mehmedaliu, e cila është gazetare si dhe zëvendës kryeredaktore. Me Skype pak më vonë do t'lidhemi edhe me Berat Buzhalën nga Prishtina, i cili është gazetar në një prej botimeve më të rëndësishme online, atë me emrin Express, jam i bindur që të gjithë e vizitoni. Por një pyetje e shkurtër për të gjithë fillimisht këtu në studio. A duhet pranuar se gjuha urrejtjes, banaliteti ose komunikimi për dëshmërisë tonë në fakt vjen direkt nga mosdia dhe nga shkollat? A duhet të thënë që në fakt edukimi e ka fajin? Është një komponent edhe edukimi, po janë edhe zhvillimet politike, ekonomike që ndodhin në tërë hapsirën etnike shqiptare. Edhe ato e kanë, dhe më thënë, fjallin kryesore për zhvillimet që ndodhin edhe në gjuhë. Do flasim më gjërësisht, Arlind, të folurit publik, e cila e folur, si edhe me ndim të caktuar, dominohet nga politika. A ka fajn vetëm politika për këtë varfëri të plot totale me të cilin e përdorim gjuhën, shkronjat, mendimin? Në faktikisht, politika duhet t'i adresohet i vetëm i faj që ka bërë gabim më të madh që gjuha shqipe nuk është e institucionalizuar, apo thjesht është e mangët, ose jo e realizuar edhe si ligjë, nësa pjesa tjetër shoqërohet pikrisht me mungesën e madhe të institucioneve tona historikisht, më thënë, ne kanë munguar institucionet e midfielda, për shembull, për punën e gjuhës duhet të ketë institucionet veçanta, jo vetëm ato katedrat që funksionojnë në kuadër të fakulteteve, duhet të ketë edhe institute gjuhë të cilat do merren më seriozisht edhe për çështjen e shmangjeve gjuhësore që paraqesin dhe gabime. Evisa Lili, bashkë me Berat Buzhalën, të dy gazetarë, me Beratin do lidhemi pas pak, megjithatë një pyetje për ty, a ka më shumë analfabet sot, edhe pse i kemi alfabetin? Varet se si shifen gjërat dhe ndoshta mos do ishte shumë ofenduese, megjithatë sot ka shumë më pak ose shumë shumë analfabet se çfarë do të kishim menduar para shumë vitesh, nëse do ktheheshim në retrospektivë 107 vjet më parë, supozoj që sot duhet të ishim në një gjendje krejtësisht ndryshe. Dhe ky zhgënjim në fakt është gënjyse, është na bën që të mendojmë që është gënjyse dhe gjithmonë i rikthehemi atyre shkrimeve, figurave të shumë viteve përpara. Mos u shkëputni, pas pak me bisedën tonë dhe më njëherë do të lidhemi pas shkëputjes së parë me Berat Buzhalën nga Prishtina.
Jemi rikthyer në studio me të ftuarit tan, zotrinë Xhabir Ahmeti dhe Arlind Farizi, si dhe zonja Evisa Lili Mehmedaliu, dhe me njëherë lidhemi me Skype me Prishtinën, ku është Berat Buzhala, gazetar në botimin online Express. Përshëndetje nga Prishtina, në fakt përshëndetje Prishtinë nga Shkupi. Përshëndetje për Prishtinë. Berat, ju jeni një nga drejtuesit e një prej botimeve online dhe presupozohet që nga vlerësimet që jepen në përgjithësi se në fakt teknologjia po ndikon në këtë varfëri totale edhe të mendimit, por edhe të përdorimit të gjuhës. Çfarë do të kishit thënë? Jo, në mendoj që përgjithësi më të madhe për gjuhën edhe për këtë varfëri ku jemi katandisur e kanë ata që paguhen për gjuhën. Në këtë drejtim unë konsideroj që është qeveria përgjegjësia kryesore për gjendjen e mjerueshme dhe formën se si e flasim dhe se si e shkruajmë gjuhën shqipe. Pra gjuha nuk mësohet në rrjetet sociale, gjuha nuk mësohet në gazeta dhe portale, gjuha mësohet në klasën e parë fillore dhe tutje. Gjuha mësohet në institucione publike, ato që e kanë obligim që fëmijëve tanë t'ja mësojnë gjuhën shqipe. Në këtë drejtim në atë pyetjen e mëhershme që ja kemi më shumë analfabet apo më pak, unë e konsideroj që nuk kemi analfabet më shumë, mirë po gjuha që sot e shkruajnë shumica shqiptarëve, është gjuha papërdorshme. Me këtë gjuhë që ne e posedojmë edhe që e zotrojmë, nuk mund shkruhet as letërsi, nuk mund bëhet as shkencë, nuk mund të ecim me tutje si të gjitha shoqëritë tjera normale perëndimore. Vetvetiu gjuha nuk është e keqe, edhe shkronjat nuk janë të këqija, shkronjat nuk kanë pse skuqen prej nesh. Ne në këtë drejtim politika do duhet të skuqej më së shumti. Do duhet të skuqeshin ministrat e arsimit, rektorët, drejtorët e shkollave dhe gjithë ata që ne paguajmë për taksa që ata t'i mësojnë fëmijët tonë. Berat, në një komunikim që patëm bashkë disa ditë më parë, pikërisht folëm për nivelin e përdorimit të gjuhës nga shoqëria sot dhe prandaj vjen dhe kjo pyetje se mjetet e komunikimit masiv ku bën sot ose ku ka rol të konsiderueshëm sot ajo që quhet media online, por sigurisht edhe mediat e tjera, televizioni ku jemi apo dhe gazetat, kanë rolin e vet të ndikimit. Dhe nga një konstatim që vjen nga Bashkimi Evropian, sot analfabet konsiderohen jo ata që nuk din të shkruajnë dhe lexojnë, kjo nuk diskutohet, por ata që nuk din se çfarë është teknologjia, se çfarë është media, pra është rritur pragu i asaj që quhet analfabetizëm. Nuk mjafton të dish vetëm shkronja që të quesh analfabet, që të quesh alfabet, ose okay, që di të shkruash dhe të lexosh. Në këtë kontekst, si e shikoni zhvillimin shoqëror? Këta që po thënë jo, kjo është ajo që njëtë një farë analfabetizmi funksional. Është një farë loj ku po thuj si gjuha është e papërdërshme, emrin edhe mbi emrin dim me shkru, edhe ato me gabime. Është përkeqardhje kur isha që emrat e gjinisë femërore shkruen pa e, ose e kundërta, kur emrit tim jashtojnë en në fund. Tash, ku jemi te teknologjia? Teknologjia është e vërtet që Facebooku po ndikon jashtëzakonisht keq në mësimin e gjuhës shqipe për shkak të slengu që përdoret. Edhe ma ne kjo kalon në kronike, bëhet kronike dhe njerëz që e shkruajnë as shumë shpesh gabim një fjalë, sigurisht do të vazhdojnë që edhe pjesën tjetër tjetës ta shkruajnë gabimisht atë fjalë. Po megjithatë po insistojnë ata që e provova me thonë edhe më herët, kur ne fillojmë me në lexuar Gazetën Ekspres, ne kemi një kontingjent madh lexuesve që na lexojnë, e kemi edhe një barrën e përgjithësisë që spaku të provojmë ta shkruajmë gjuhën standarde në mënyrën se si ne dimë më së miri, të angazhojmë profesionistët. Mirë, po problemi është që kur ne bëhen për me na lexu, kur vje koha ata me na lexu neve, ata vetëm e kanë të instaluar në kokën e tyre për shkak të nivelit të ulët të shkollave, gjuha e tyre është e dobët edhe nuk mund përmirësohet më as me gazetë, as me televizion, e as me rrjetet sociale, e as me portale të ndryshme. Pra baza ose fillimi i shkrimit të gjuhës shqipe është i dobët, ka nisë dobët edhe është e vështirë dilet mandej prej ati cikli i cili na ka prunë një situatë. Unë shpesh e tham këtë që disa herë për shembull ndodh kur dikush më shkruan SMS, detyrohena me thirr në telefon me pyet çka saktësisht po dëshiron me më thonë, sepse kemi mrrinë në një situatë ku shumica popullatës edhe në një ditë nuk kanë më mujt me komunikuar me njëri tjetrin me shkrim përveç me gojë. Dhe para se të bëjmë shkëputjen nga Prishtina, edhe një pyetje me ju dhe ndoshta edhe këtu nga tëftuarit mund të ketë ndonjë reagim, a mendoni se në fakt ky degenerim gjuhësor sjell edhe një zhvlerësim të komunikimit me mendim të plot pastaj?
Se nuk është problemi vetëm ajo që duhet të kuptohet se në fakt kur varfërohet gjuha dhe kjo te kalohet, po varfërohet mendimi, degeneron mendimi i përbashkët për të ndarë vlerat e përbashkëta. Ju shkruani në botimet tuaja, gjithashtu ka të tjerë që shkruan, si e shikoni këtë çështje? Realisht frika të merri më e madhe ime është jo që shkruaj në gjuhë të bukur, po spoku përpisna është kur lexuesit e mi qoftë në Facebook, qoftë në gazetë, më thojnë po shkruani shumë gjatë. E kjo shumë gjatë në kupton 800 fjalë, pra është në forma më e shkurtë mundshme, pra është një publicistik, tash para nëse ka thonë ata për vepra letrare. Pra në këtë situatë unë konsideroj që me gojë nuk bëhet as shkencë, nuk bëhet as letërsi, as nuk bëhet, pothuajse nuk bëhet as gjë, pra forma vetme e komunikimit modern, komunikimit normal të popullit është përmes shkrimit. Pra komunikimi akademik, komunikimi i gjitha lëmive bëhet vetëm me shkrim. E tash kur ne kemi ardhur në atë derëgje që edhe statuset e Facebookit duken gjatë, pra është edhe një test, sa e shkruaj gjatë në Facebook, marr më pak lojka, sa e shkruaj shkurt, marr më shumë lojka. Kjo nën kupton që ata nuk lexojnë për mua 200 fjalë, 300 fjalë, ku shkon për mua 1000, atë duket kjo që është roman. Kjo është një katandisje e rrezikshme e popullit ton në mënyrën se si ne kemi vendosur ta ndërtojmë të ardhmen tonë. A pajtoheni me këto konstatime, profesor, sepse megjithatë pa dashur të saktësoj moshën, i përkisni një brezi të caktuar ku teknologjia nuk ka qenë kaq prezente në përditshmërinë e njerëzve dhe përballja me shkrimin, me shkronjat, me këtë lloj komunikimi të shkruar, ndoshta asnjë nuk e vini më re se në çfarë niveli shqetësues ishte. Mendoj se nuk është vetëm teknologjia, kam ndrojë mos përsëritemi. Këto janë në pyetje vinë edhe ndryshimet politike dhe shoqërore që ndodhen. Unë, më thonë, rinin edhe pjesën më aktive, e kam të jetës sime, e kam kaluar në kohën e sistemit komunist. Atëherë ishte jetë e organizume ndryshe, po edhe mediat funksiononin krejtësisht ndryshe nga këto që i kemi sot. Kishte më kontroll më të madh para se të botoja. Gjithsesi kishte jo vetëm nuk kishte vetëm cenzura, e cila asnjëherë nuk u pranua publikisht se ekziston, po ekzistonte. Ishin çdo medium dhe shtëpi botuese do e mos ta kenë lektorin. Kjo vlente për të gjitha gjuhët, prandaj edhe për gjuhën shqipe, sado që gjuhën shqipe trajtohej dhe si gjuhë e pakicave, e minoriteteve, përsëri çdo redaksi, çdo shtëpi botuese do e mos ta kishte lektorin. Konsideroj se edhe sot të gjitha shtëpit botuese, të gjitha mediat e shkruara apo elektronike duhet të kenë lektorin në mënyrë kështu të theksuar e nënvizoj atë për mediat e shkruara. Nuk mund të marrë me mend që të gjitha shkrimet kalojnë pa synin e lektorit. Do të shkëputemi besoj nga Berati së shpejti, para se të kaloj edhe me pyetjet të tëftuarit tjerë në studio. Berat, në qofë se më dëgjon, a keni ju lektor në botime tuaja? Berati ka ikur, atëhere vazhdojmë me Evisin. Evis, ju jeni zëvendës ose ndihmës e kryeredaktorit në gazetën Koa, pra jeni gazetarë. Për këtë çështje, a jeni ju, a komunikoni ju, ose a keni lektor kur shkruen tekstet, a i kontroloni? Zakonisht teksti normalisht të kalojnë për shumë filtra, që ai tekst, ai produkt të dalë sa më e rrirë. Pa gabime gjuhësore, ndoshta kalojnë të tjera, ka, po mediat në përgjithësi, tani duhet mos folur për kohën, e kanë këtë problem tani, shumë media nuk i kanë ato stafet e kompletuara me lektor me këto. Megjithatë, nëse do ndalojmë te drejt apo keq shkrimi gjuhës shqipe në për media, sot që kemi a Facebook, dhe sociale e tjerë, duke se në njërë gabimet janë sa nga padia, a ishë janë sa edhe nga nëzitimi. Për shumë, sot është bërgar, mendohet shpejt,
ushqimi, gastronomia është e shpejt, fast food, çdo gjë është e shpejt. Gjërat e tjera janë të përdorimit të një përdorimshë, domethënë jeta është aty. Kjo pasqyrohet në çdo segment edhe në media. Dhe është gara vrapi për ta nxjerrë lajmin i parë. Këtu nuk përjashtohen as gabimet, as keqformimet e fjalive, të mendimeve, një përkthim që merret një lajmi nga Maqedonishtja apo kujt diun nga gjuhë të tjera. Domethënë është kjo gara që njerëzve u bën që të nxjerrim lajmin pa punë të madhe si shkruhet si kjo. Megjithatë edhe vetdia është e ulët. Arlind, ju shkruani vetë, megjithatë jeni dhe i angazhuar në sistemin arsimor. Ku mund ta saktësojmë fajin para se të kalojmë tek ajo që është më e rëndësishme, se çfarë mendimi dhe çfarë kulture sjellin këto shkrime, por fillimisht e këto gabimet në mënyrën se si shkruajmë, se si komunikojmë me shkronjat. Krenohemi, por në fakt nuk i përdorim siç duhet. Pse çfarë është nevoja shumë urgjente për një praktikum të gjuhës shqipe, si një lëndë e cila ka rëndësinë e madhe, e fundjat mësohet edhe në universitet, sepse dija nuk ka fund. Do adresoja fajn pikrisht tek mësuesit e gjuhës shqipe, ato që duhet ndjekin pikrisht një proces mësimor që nga shkolla fillore deri në shkollë të mesme, se tek e fundit ne në universitet pranojmë një grup studentësh të cilët vinë me një përgatitje gjuhësore që është pasojë direkte edhe të mësuesit gjuhës. Përvoja ime nga universiteti ishte kjo, se në fakt përballja me këtë shkrimin ashtu siç thotë Visi, i jon në mënyrën se si shkruan shoqëria, na bërin rrjetet sociale. Por kur ndoshta kemi një lloj lehtësie dhe justifikimi se themi që është bërë shpejt, kanë shkruar nga që kanë dashur të shprehin komunikimin shpejt, e disi kalon. Po kur kam parë se si shkruajnë nxënësit e shkollës së mesme ose që vinë nga shkolla e mesme, ishte një tmerr i vërtet. Aq të dobët që kanë mësuesët tonë? Realisht kjo puna e të dobtës dhe të mirës është puna e grurit që do mos ta ketë pjesën e egjës vetë, në venda vetës. Unë e shoh si një problem edhe të politikës që gjen dhe punëson mësuesin baza politike. Unë do isha shumë i rret në rastin e punësimit me një politike një mësuesi gjuhës shqipe, sepse kam vetë shejtë edhe dashurinë ndaj gjuhës, sepse vetë po e krijoj. Ndërsa problemet tjera duhet të adresohen edhe tek një literaturë, e cila ka nevojë për shembull plotësohet, jo se njëta tekste mungojnë. Për shembull, kemi doktoratura, kemi magistratura, që cilët e kanë studiu pikrisht problemin e zbatimit të standardit të Shqipës në shkollat e mesme, do potencojë kështu me emër me mbiemër një libër të kolegut tim Berton Sulejmani, i cili ka bënë matje serioze në shkollat e mesme të Shkupit, që ndoshta për nga hapësira gjeografike nuk dallon nga gabimet që bëjnë dhe nxënësit e Tetovës, përveç aty në diftongjeve tona tipike të Tetovës. Gabimet janë të njëjta. Edhe këtë do të sqarojmë që dialekti është pasuri, nuk ka të bëjë fare me këtë që po flasim tani. Absolutisht. Vetëm ne duhet të koncentrohemi në zbatimin e standardit që është një normë gjuhësore dhe të njëjtën do ta flasë Berat Bozhala. Për në fakt për dialekte dhe keq kuptimet që dalin se nëse flet në një dialekt të Shqipes është gabim, por mbi të gjitha për faktin se çfarë mendimi sjell kjo gjuhë që përdorim dhe në fakt këtu pastaj dalin problemet sepse krijohen kultura të cilat nuk do të kishim dashur, do t'i diskutojmë më një herë pas shkëputjes publicitare. Mos u largoni. Jemi tashmë përsëri të rikthyer në studio me të ftuarit Xhabir Ahmeti, shkrimtar, profesor, gazetar. Së fundmi u ndarua edhe me një çmim tjetër, Arlind Farizi, gjithashtu shkrimtar profesor, i cili është aktiv në mësimdhënie, eseist, Evisa Lili, Mehmet Aliu, gazetare, ndihmës kryeredaktore e gazetës Koha, dhe do të flasim pikërisht aty ku e lam, por profesor, dialektet, ka një keq kuptim për dialektet? Para se ta them ndër një fjalë për dialektet, që është shumë rëndësi puna e dialekteve, nuk desha ta harroj edhe diçka. Për e kam fjalën për komunikimin zyrtar të administratës. Do të kalojmë pikërisht te ajo çështje tek përdorimi i gjuhës në publik ku nuk është vetëm media, pa diskutim, por nuk dua t'ju ndërpres mendimin, do ta diskutojmë këtë çështje se në fakt është shumë e rëndësishme, por si profesor dhe si gazetar që keni qenë dhe me që shkruani,
krijohet një keq kuptim se kur themi ose kur insistojmë ne në media për gjuhën standarde, shumica e njerëzve dhe mua më kanë ndodhur më thonë që pse je kundër dialekteve. Në fakt kjo nuk ka të bëjë me këtë apo jo? Absolutisht. Dialektet janë si burimet, të cilat nga të cilat rrjedh uji i kulluar dhe mbush lumin që quhet gjuha standarde ose gjuha letrare. Pa dialektet nuk mund të kemi as gjuhë letrare. Atje zhvillohet, atje është dinamika e zhvillimit gjuhësor. Atje kemi ato burimet e leksikut, shprehjeve, sintaksës, gjitha janë aty. Edhe ne kemi mundësi, kur kemi dialektet, zgjedhim. Nga ky dialekt do të marrim këtë, nga ai dialekt diçka tjetër, e kështu me radhë. Dialektet janë... Por atëherë si e shpjegoni, dhe pyetja është për të gjithë që me aq lehtësi pranohet e folura në publik, dhe do dalim pikërisht tek ajo çështje që pak më herët e përmendët, me aq lehtësi komunikohet me dialekt, ose edhe as dialekti pastër madje nuk është, duke justifikuar vetëm pikërisht me këto argumente, se unë flas dialekt tani dhe nuk dua të flas me komunikimin zyrtar. Kjo është qetësuese dhe kjo duhet dënuar, ja po e them këtë fjalën, edhe pse ndoshta nuk është e saktë. Mirë. Alin, s'ka gjë. Krimet e dialektit kanë përshtypje se do të bëhet dallimi midis asaj që është pasuri gjuhësore, e cila domos, nëse gjegrisht ka qenë e standardizuar dhe ne këtë dim, shumë herët ka pas një sistem rregullash të cilat kanë funksionuar dhe ne kemi huazuar dhe pjesa tjetër që vjen nga toskrishtja, ne kemi sot një normë gjuhësore. Dhe ajo duhet zbatohet. Tash komunikimi dhe përdorimi i asaj në shtëpi, në rrugë, në institucione dhe të ndalesh pikërisht kjo e fundit ku e kanë për detyrë që rrjedh nga një rregull, nga një parindrishkimi i cili ka ardhur nga 72 që duhet të respektohet. Ndërsa në aspekt të letërsisë, atë që dhe është ajo rruga e cilën po e për cilën trasojmë bashkë, kam përshtypje se është pandonin ndërprerje, pandoni liçi i cili do necononte ne të mos shkruajmë gjegrisht. Përkundrazi ka një grup i madh i shkrimtarëve, sidomos nga Kosova, që po fillojnë edhe po e zbatojnë dhe jo në kuptimin e propagandës së gjegrisht, po e shkruajnë një poezi në dialektin e gjegrisht që vjen e kulluar, është e zakonshme. Nuk kemi kundër për këtë, ka shkruar gjegrisht, ka shkruar lindas se po shkruajnë tani shkrimtarë të tjerë, madje për shembull në Shqipëri ka një tendencë të njerëzve, më kujtohet aktoria Emma Andrea, që është toske në një farë dhe mënyrë, në që fëse mund të ndajmë që shkruar në gjegrisht që i pëlqenë kjo. Po kjo është pjesa e artit në komunikimit zyrtare, është krejt diçka tjetër, dhe ne kemi një abuzim me këtë të drejt, me këtë loj norme, si ta them. Më shumë se sa dialektor, më shumë që ose të ishim të komunikimi zyrtare, tek ku përdoret shqipja në ato institucione, qoftë në formë tabelash, formularës, e ku ta di. Nuk është problemi i dialekteve, problemi është i gabimeve, i përkthimeve, nuk është i përkthimit fjalë për fjalë, nuk kemi shqiprim. Këto është një loj fjalie hendikepuar në Shqip. Nuk të në këtu del jash loj dialektit, tek kjo pjesë e komunikimit, po një loj forme që po synon të bëhet standarde, një formë e të shprehurit. Që në fakt vinë nga mosdia e gjuhës. Nga mosdia, nga një hajt, po e përkthejmë këshu. Edhe nga mungesa dhe të... Ku do e shtoj pikrish këtë elementin e modernitetit gjuhës, për arsye se po të analizoni kretë emisione të Top Channel, tas një emision nuk është qip. Deja vu e merend, më thënë janë komplet terme, të cilat e përdojnë sepse janë maku dhe tërheqin. Tuk e filluar të lakimi emrave, për shumbull, që Zhakë, jo Zhakun, si dikur, për shumbull. Duhet të pranojmë edhe këtë elementit tjetër, që gjuha gjithsesi është materje gjallë dhe zhvillohet, dhe në këtë sens ndoshta tendenca mund të jetë e tillë, se edhe gjuha që e flasim ne nuk është ashtu siç ka shkruar Naimi, në fund të fundit, na infrashë. Duhet ta thon fjalën gjuhëtarët, na japin ato një standard. Sigurisht. Por profesorët ja mora pak fjalën që parë pikërisht për këtë të folur në publik. Kështu, mas pari deshta të them dhe një fjalë për administratën, se për mes administratës bëhet një komunikim shumë i rëndësishëm i institucioneve me publikun, dhe më thanë me popullin. Për të pasur një komunikim të mbarë, duhet të ketë ligjë për mbrojtjën e gjuhës shqipe. Them liqë për shkak se me kushtetut në këtë shtetë, thotë se edhe gjuha, pa marë parasysh që nuk përmendet,
thuhet gjuha të cilë ne flasin mbi 20% të këta dirë. Po, edhim elementin politik të fjales. Apo bëndë fjallë për gjuha Shqipe. Ligjë duhet të ketë e cila e detyron administratën që të komunikoj në gjuhën e standardit, dhe më thonë, ta respektoj atë normë e cila në një farë mënyrë është ligjë, të cilin duhet ta respektojmë të gjithë ne. Kjo nuk ndodhë për shkak të neglizhencës së njerëzve të cilët i kemi votu dhe për shkak ndoshta edhe të mos përgatitjes mjaftueshme. Është neglizhencë e tyre apo mos dije e tyre? Sepse kur flasim për të folurën në publik, edhe unë e përmenda pak më herët, e folurën në publik që detyron ashtu si që duhet të shkruar, sidomos kur je zyrtar, mirë gjuhën Shqipe, ashtu duhet të flasësh. Cila është përshtypja juaj në komunikimin e zyrtarve kur flasin, kur dalin në media? Ne nuk mund të detyrojmë njerëzit nga popullit të cilët në një të cilët gazetari i anketon ose i pyet. Ata mund të përgjigjen si të duan. Nuk ka ligj i cili mund t'i ndaloj. Por kur janë pyetje njerëzit e shtetit dhe të pushtetit, ata janë të detyruar të flasin për sëmbarje dhe të flasin gjuhën Shqipe si duhet. Ne mund të gjuhën Shqipe janë zgjedhur dhe për mbrojtjen e kësaj gjuhe dhe të këtij identiteti ne ju kemi dhënë votën atyre. Në fakt e ligji i gjuhës, e kam sa është e drejta për ligji që e mbron për përdorimin e gjuhës shqipe, do të jetë paralidha i mekanizmi tjetër i ligji që mbron faktikisht dispozitat që sankcionojnë keq shkrimin e saj. Nësë që ka ma qëtë në njështja, kjo që nuk është, nuk mungon. Një ligj që e mbron gjuhën, faktikisht nuk e ka Shqipëria, që ose kote fundit ka pasë një ndryshim, po... Nuk është në shkësion. Po pra nuk ka, faktikisht është ngritur dhe kjo si... Shqipja e ka këtë hendikep edhe në vëndin e vetë. Për ta kaluar çështjen në një temë tjetër që është po aq e rëndësishme, atë që e përmenda më tepër, sepse mënyra se si e shkruaj, mënyra se si e flasim gjuhën, na bën ose na dikton edhe një mënyrë mendimi nga të cilat pastaj ne e zhvillohemi ose jo më tej. Dhe pse janë të rëndësishme shkrimet dhe mënyra se si e shkruajmë? Po pa bëj e vis juve këtë pyetje të parën, sepse ju jeni një nga ata gazetare që alarmuan për enciklopedin në Macedona, se pavarësisht ishte në Macedonishte, pra librat bartin edhe të pavërteta të mëdha dhe bartin edhe prirje të cilat mund të jenë të dëmshme për shoqërinë. Çfarë kujdesi duhet të ketë për botimet? Do me thënë, unë nuk jam kunder censurës kështu në mënyrë të tmeshme dhe këtë duhet të bëjtë qartë. Me gjitha të, po shojmë botime shqetsuse. Do me thënë, kemi një lojë kështu livadhisja në sferën e botimeve. Mirë, enciklopedia, këto janë gjëra që ndoshta janë te për lartë, shumë lartë. Ajo nga cila ne duhet nisim, mendoj që është botimet që janë, sidomos për klasat e para, mos të në për qerdët. Dhe në duke njësëm nga këto materiale që përtojë, për shumë kemi alarmuar si e kam fjallën nga zetë si media, për tekstet shkollore, gabimet që janë, kjo është ajo të merri më i madhë që për indodhë shoqërisë, sepse nëse brezion të tjerë, dikushe di, dikushe mëson e kompenson, e kemi brezin tjetër që faktikisht nuk do duhet të rritej me këte handicap. Për shumë në qerdët, në përshkolla, në përqerë dhe nuk e libra, revista, nuk stimulohen botimet për fmi, së në mosë të në Macedoni. Mund t'i marim, a e nuk është problem, po sa janë furnizuar edhe qerë dhe të në pak, të isa as pak. Shumë pak. Tepër, nuk ka materiale. Edhe shkollat, e kam fjallin për këto klasët e para, dyta nuk po zgjatëm lartë, kështë në mënyra se si janë shkruar ato dytër fjalli, për shumë nuk e... Gjera, ajshë gabime banale, të gjirafa si shkruen, gërmat, të më thunë ca gjera shumë elementar. Kjo është ajo që duhet ne të kapemi.
Pra ta fillojmë si më thën për fillimin. Nga fillimi, sepse ndoshta enciklopedia e kanë fjalën në formë simbolike janë shumë vërtet. A ke frikë Arlin që atë që e shkruan publiku nuk do ta kuptojë? Nuk them që nuk do ta lexojë, se shkronjat do t'i mësojnë, por nuk do ta kuptojë. Dhe këtu fillon të merrin. Pikrisht këtu kanë i thënë shumë mirë Northrop Frye, i cili thotë atë kot është përpjekja për zbuluar të vërtetën e autorit. Nëse një statusi im i Facebook-ut ose një tekst i shkruar ose një esej është një vërtetë ime, në momentin kur ai botohet, hiqet nga autori. Faktikisht i nështrohet një lloj vdekje, siç thot Barti te Roland, te vdekja e autorit. Thonë, është në dorë të atij që e lexon, është në dorë të atij që e shef dhe interpreton sipas variantit vet. Problemi është tek porosia, tek kunti që përcillet përmes atij në teksteve. Do të ndërlidhesh pikërisht edhe tek çështja se shqiptarët më shumë kanë pas disa herë thirrje të imazhit vet përmes teksteve shkollore, përmes enciklopedisë. Nuk janë të njëjta, po përsëriten. Për herë tom që do dalin një njerëz që është gjeni dhe ai pjesa e fëmijës shqiptar dhjetë një hajdut ditari, është problemi imazhologjik i asaj fotografie me cilën janë mësuar të shkojnë Maqedonët pikërisht në këtë shtet. Don kjo është problemi. Po ku është roli jon këtu më? Roli është e pafalshme. Roli jon se cilin formën e vet ka reaguar. Kam reaguar unë do këtë them, edhe përmes tekstit kemi reaguar dhe nuk kemi se nuk reagojmë. Thjesht ku është efekti i reagimit? Problemi do të shihet diku se ne nuk kemi frikë të reagojmë. Flas për një grup caktuar njerëz që të cilat mund t'i përmendin dhe me emra me mbiemra. Nuk frikemi nga askush. Thjesht ne vetëm kërkojmë një të drejtë dhe reagojmë nëse ajo na merret. Në rastin e gjuhës fajtori jemi edhe ne. Tek e fundit respektoj jashtëzakonisht mendimin e profesorit Xhabiri kur tha se më herët ka pas komisione recenzuese, ka pas lektor. Shqiptarët maqedonin nuk kanë një dhomë të lektorëve siç e kanë maqedonët, të quajtur komora za lektori. Nuk mund ta kem para si se nuk është i krijuar edhe si institucion ku do jepen certifikata, jo se të njëjtën nuk e bën fakulteti. Nuk japin dhe kësaj soi pamundsohet pjesëmarrja një lektori shqiptar në botimet e Ministrisë Arsimit, Ministrisë Kulturës, thirën përkthyes jo adekuat, ndërkohë ku ne kemi emrat verifikuar përkthyesve, shqiptarësin nga gjermanishtja, si nga maqedonishtja. Thjesht le thirën më të mirët, ne do japim rezultatin. Do me thënë përsëri është roli institucional dhe kur jemi këtu, pak para fillimit të programit me profesorin Ahmeti, në fakt, kapëm edhe një çështje krejt originale, do të kisha thënë nga ana juaj, që në fakt institucionalisht nuk duhet ndoshta ta shohim kujdesin për gjuhën vetëm tek qeveria, po ka dhe institucione të tjera, apo jo? Mund ta shpjegoni më mirë. Natyrisht, ka institucione të tjera të përmenden këtu shkollat të gjitha niveleve, duke filluar nga kopshtet e qerdhe të fëmijëve, po diçka që nuk u përmend asnjëherë në për media, në për tubime të ndryshme, janë komunikimi që bashkësia fetare, pa marë parasysh, islam, katolike, i ka me njerëzit, me publikun, me njerëzit. Atje pa kontrol, më thënë, shumë vrasht, shkelen të gjitha normat të gjunës Shqipe. Dhe kur kush nuk e pa të arsysh me nga bashkësia islam, ose nga institucionet tjera, së paku të pytet çka po ndodh. Po të kishin qenë rrjedhat normale këtu të shoqëria jonë shqiptare, atëherë moti do të kishin pytur kur vinë hoxhallarët nga vendet e ndryshme. Unë nuk e di nga vinë, nga Siria, nga Egjipti, nga Arabia Saudike. Pse ata njerës kur kthehen nga atje nuk japin provimin plotësues për gjuhën Shqipe. Nëse kërkohet nga Arlindi si profesor, ose nga Evisi si gazetare, që ti përmbahet regullave gjuhën Shqipe, nëse i qortojmë vazhdimisht, atëherë pse ata që kanë komunikim të përditshëm me publikun, të flasin aqë keq dhe edhe në komunikimin që e kanë, ndoshta edhe me shkrim, po ashtu. Ne nuk kemi, sa vite kanë kaluar, bile edhe në kone Jugoslavis, ata kanë pas drejtën e komunikimit me popullin, pa ndër një kontrol, ku me ditë se qka, tash janë, situata është alarmante. Këtu duhet të merret ndë një masë, natyrisht jo ligjore, jo të ndëshkuse, po të kërkohet ndë një zgjidhje humane për mbrojtjen e gjuhës Shqipe. Po ligji, a do të ishte ligji një ndikmes për këtë?
Për shumë mbrojtja e komunikimit me ligj, pra e komunikimit shqip. Se ne flasim për gjuhë të urrejtje, se cila për cilët, ndoshta pjesën më të madhe për cilën mediat, të ne kje dhe parlamentin e Maqedonisë, që ja është shembulli më i mirë i gjuhës së urrejtjes, mënyra se si del dikush flet, komunikon keq me palën tjetër, shifet nga konstrukti fjalit, nga fjalit e zjedhura, mendoj se këto dhe ishin ato elementet cilat vërtet du t'i penalizoni me ligj, sepse janë të zjedhurit e popullit, janë njerëz të cilat kanë dalë të prezantojnë pikrisht një grupacion prej cilive edhe ka marrë dhe votën, duhet të prezantojnë mirëfilli vetveten si njëri intelektual, dhe tek fjala intelektual do t'i plosë disa kushte që t'i shkoje. Po profesor, kur jemi të botimet, ju jam i bindur që kaloni shumë libra në për duar tuaja. Ne kemi edhe këtu një problem serios, përveç faktit që mund të shkruhet gabimisht dhe të ketë gabime, tashmë kemi dhe libra cilë nuk i kontrollojmë dot nga fryma që e sjellin, nga mentalitetin që e sjellin, dhe kjo pastaj ndikon edhe në mënyrën e të menduarit dhe në të mënyrën e shkruarit. Si e shikoni këtë problem? Unë mendoj se ne duhet të ta kemi një orientim evropian në politikat botuese. Dojmos dhe gjithsesi t'i largohemi aq sa mundet, po kjo është punë që të them që e theksove dhe ti, nuk mund të kemi cenzurë. Duhet gjuhën së urrejtjes dhe vazhdimisht ta kemi parasysh tolerancë. Përveç asaj, mendoj se në veprimtarin botuese të shtëpive të ndryshme, duhet të jetë në plan të parë interesi kombëtar. Duhet të jenë në politikat e tyre të kenë parasysh të gjitha vlerat, të afirmojnë vlerat tona, kombëtare, mandej dalim të ato vlerat tjera. Më thonë, edhe gjatë zgjedhjes librave që vinë nga jashtë, duhet kemi kujdes që të përputhen me kërkesat tona, që mos të largohemi nga ajo që jemi. Më thonë, ta mbrojnë identitetin tonë. Dhe identiteti mbrojt me gjuën, po mbrojt edhe me kulturën, sepse në fakt gjua është produkti kulturës i dimensis tonë. Mediat alarmuajnë, kanë alarmuajnë, për shumë këtë ju nishte së fundmi në panajirin e Tetovës, apo në panajirin e Tiranës, për botime e tejet shqetsuese. Po do doja të të pjesja e visë, ku bën pjesë edhe televizioni, qoftë edhe këtë televizion ku jemi këtu. Ne nuk kemi format të tila, për shumë u rekomandimi të paktën, që ti themi publikut, ledzoni këtë liber se vërte është i mirë, apo ledzoni këtë ese se vërte i avlen. Kultura, se prapë gjua lidhët zëgjë me kulturën, kultura është disi më periferike, për shumë dhe pozicionuar në formë periferike edhe në gazeta, edhe në faqen, 18, kujdiun, pak më, nuk i kushtohet shumë, do shta s'ka shumë aktivitete, do shta këshu shkryuar që hajtë se kulturë, qoftë edhe televizionet, nuk japin shumë apsirë. Pasaj këtoj reklamimi, sugjerimi botimeve, bëhet edhe janë forma që shkojnë edhe me reklamat, janë të tjera interesa që lidhin një shpibotuse, një botim tri me një media, etjere. Duhet, sepse në këto vite kemi vërshim, për shumë një njeri ndosha nuk do di se thot qa titullit lezojë, qa librit marë, ke lëve botimesh. Në lëdoj shkrimtar, duhet një loj kanalizimi, një loj sugjerimi që duhet i bëhet lexuesit, me gjitha të, te këto, në Maqedonisht pak më spesifike, sepse shumë shpibotuse marin, në pështetin financiarisht nga Ministria Kulturës, gjithë që nuk ndodhë në për mundet e tjera, tu është pak më shumë. Ministria Kulturës e ka pasur disa vitën për para vazhdimisht e potenconte që do vinte një loj kontroli mbi atë që botohej, mbi atë që ajo financonte, librinë, si është botuar e qartë, ose ka qënë këtë titull, si është përmbajtja, mos ka devijim. Duket se këtë segment, si kur nuk, ndoshta kemi rastet devijante. Nuk e di se nga në këto rastet devijante që
jam përmendur dhe nuk duhet i lidh që me panajirin e Tiranës. Ishte rasti më i fundit se sa kam iden, po e tham që më thënë nuk duan të lidhemi ose të japim idenë e censurës. Meqense mbështetet. Por nga ana tjetër nuk mund të mos të dënojmë botime të cilat siç tha profesori dalin jashtë konturave të asaj që sidomos kur financohen nga shteti, ë, kur kemi domethënë e kemi një lloj mekanizmi, ndërsa këto të tjerat janë i kemi më jashtë kontrollit. Po pikërisht këtu cila do të ishte sfida e një kontrolli. Domethënë nuk jemi për censur, por megjithatë sugjerim ose sugjerime mund t'i bëjmë publikut që dëgjoj se këto botime megjithatë janë jashtë normales, ose janë jashtë vlerave tona. Për shembull, edhe Mein Kampf i Hitlerit është botim, është përkthyer edhe në shqip. Edhe është gjithandej, po kur e merr atë libër, të gjithë të thonë që dëgjoj, domethënë ki kujdes me trojë, me ideologjia që përhapet në këtë libër është e tmerrshme. Ne nuk mund apo jo të lejojmë ose si mund të parandalojmë që ideologji të tjera të rrezikshme të përhapen. Shumë shkurtse po vim në minutat e fundit. Pikërisht to është nevoja dhe roli i njeriu të kulturës, i cili duhet të rekomandoj një sasi, një tip literature ndryshe nga ajo që servohet. Domethënë, nëse ky është i keq, kemi këtë variantin. Po nëse nuk e pëlqen Hitlerin, e kemi një emër tjetër, cili është një emër i verifikuar i letërsisë botërore, një libër i mirë ka dhe efektin tjetër. Po mëson, edukon, përsos, informon. Po nuk është vetëm tek letërsia, ka edhe shumë sfera tjera të cilat duhet lexuar, sidomos esejat e cila pasuron. Dhe po këtu, po profesor. Dy fjalë kisha. Këtu një rol transhishëm duhet të kenë edhe mediat. Mediat duhet të përgatisin kuadro për rubrika për emisione speciale për afirmimin e fjalës së shkruar. Ata njerëz do të jenë në gjendje që ta kenë ndikimin të orientojnë masat e lexuesve se çka të zgjedhin për lezim. Për fat keq, pa i akuzu media se e din se me qëfar gjendje janë, me qëfar probleme zbalafaqohen, duhet të mendojnë, mrenda kushteve që i kanë, të përgatisin kuadra për këtë, se janë kuadra jashtëzakonisht transhishme për zhvillimin e kulturës sonë. Mund ta bëj këtu me dije që Alsati, televizioni Alsat, përveç se një program i gjuhësor, së shpejti do të filloj përgatitjen edhe për një program për të prezantuar letërsinë shqipe, ndoshta që nga fillimi deri më tej, një lloj kontributi për publikun pikërisht në këtë drejtim, dhe kemi ardhur krejt në minutat e fundit në program. Megjithatë do doja një reagim tuaj se si e shikoni komunikimin shumë vulgar dhe shumë banal që e shohim në përditshmëri. E kthej ndoshta te kjo çështje, do të thënë, diskutimin, për arsye sepse jemi dëshmitar që këtë banalitet po na prezantojnë si norm që nga politikanët e deri tek njerëzit në përditshmëri. Unë duhet të them se gjithkund do të çdo gjë të matet me mas, ashtu si e kanë thënë grekët e vjetër. Edhe këtu ne nuk mund të pojmë çudina që ta vëmë penda, për shembull, për pengimin e kësaj dukurie, po mundet vetëm bëjmë apel që çdo gjë të jetë me mas, mos të provohet. Po të respektohet e kodi etik, të respektohet ata të cilët e përdorin këtë gjuhë vulgare, mos paraqiten pak të nëpër media, se din fuqinë e medias, atë prezantimin që ka pikrisht tek shikuesi, sepse kanë njerëz të cilët moshës më të vogël do identifikohen me ata. Kjo është problemi që mos identifikohen, mos krijojnë arketipe nga ata njerëz. Mos krijohet një model që sigur po ju pëlqen, ëh, se kjo rrënjoset pak nga pak. Pikrisht këtu. Domethënë që flet ky, po pse mos flas dhe unë? Një kryetar, ku e di unë, komune, nëse flet një titullar pa e specifikuar. Dhe ajo, ose një speaker, lajmësh. Dhe i bie që kur transmetojmë, sidomos kryetari modeli, se media atë e ka që identifikohen me protagonistin, me personazhin, librat e tjerë e tjerë. Pra, ne që punojmë në media, atëre i bie që në gazetë të shkruaj me X ose me Y, dhe në televizion, më shumë se sa fjalë të dëgjohet ai sinjali pip për të ndaluar. Më e keq është sepse ai na tregon
por ajo që ne flasim, ajo që ne transmetojmë, na tregojnë dhe atë fazë ku faktikisht jemi, ajo fazë tranzitare, megjithatë është një pasqyrë të menduarit dhe të jetuarit shoqërisë sonë. Teknologjia kontribon në përhapjen e kulturave dhe prirjeve të ndryshme. Në fakt shohim që degenerimi gjuhësor që sjell edhe një formë mediokre të mendimit bëhet nëpërmjet teknologjisë. Prandaj përgjegjësia është e të gjithëve sot se si e përdorim gjuhën. Kujdes kur shkruani në Facebook, në Twitter apo në rrjetet e tjera sociale dhe një ë e vën atje ku duhet, në fakt kontribon për një kulturë të përgjithshme, por mbi të gjitha atë kujdes që duhet ta kemi është se çfarë përçojmë dhe çfarë mesazhi përçojmë, sepse shkronjat sjellin leximin, por sjellin dhe mendimin dhe këtu do të duhet të jemi përparimtar dhe të bashkuar me prirjet tona perëndimore, të cilat na i kanë përcaktuar prej kohësh, pra 107 vjet më përpara, nënat dhe baballarët e kombit. Deri në takimin e ardhës, ju falenderoj, falenderoj dhe tëftuarit, Xhabir Ahmeti, Alind Farizi, Evis Halili, Mehmet Aliu, ndërkohë nga unë, Azim Rashidi, miru pafshim.